Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Allah'u nefendirim, ata madrim, petindim, lefali, kerkeim, salavat dhe selamet, pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem yedrgim. Nga këtë kënd, do të bëjmë sharimin e një fjalet e urt të Imam Hasan Basriut, rahimahullahu ta'ala, i cili i udhëzon muslimanët që të këshillojnë muslimanët me vepra e jo me fjalë. Ose këshillimi me vepra ka ndikimin më të madh se këshillimi me fjalë. Dhe kjo është një vërtetë që na vazhdimisht e hetojmë në komunikim me njerëz. Shumë njerëz janë të prirë që të flasin shumë, ulen në tubime të ndryshme, në për shtëpia, në çajtore, në kafene, në rrugë, madje edhe në xhami kur hapen tema të ndryshme, ata shumë herë janë të gatshëm të flasin shumë. Por kur vjen puna në meydan e praktikimit të asaj që ata e flasin, i gjen se nuk janë. Për shembull, në këtë rang hyn biseda e rëndësisë së namazit të sabahut edhe namazit me xhamat. Shumë herë flasin, kur vjen puna dhe mi pa në xhami, ata nuk i gjen. Apo punë në sadakas, flasin, kur vjen puna me dhënë sadaka, ata nuk i gjen aty. Dhe për këtë shkak, do të muslimani duhet të bënë kombinim mes këshillës me fjalë dhe këshillës me vepra. Por ndikimi i këshillave me vepra është më i madh se ndikimi i këshillës me fjalë. Dhe për këtë shkak Imam Hasan Basri rahimahullahu gjithashtu ka thonë se vepra e një njeriu ndikon më shumë te 1000 njerëz se ndikimi i fjalëve të 1000 njerëzve në një njeri. Dhe kjo është më së e saktë. Dhe për këtë shkak pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka qenë shembull për besimtarët. Dhe fjalët e tij e kanë qenë shumë më pak se përshkrim i veprave të tij. Andaj kur të lexojmë hadithet e pejgamberit alayhis salam, më tepër lexojmë hadithe që përshkruajnë se si ka vepruar ai, çka ka bërë ai, si është sjell ai, sesa fjalë që ka thonë ai, do thotë urdhë apo ndalesa apo porosi edhe këshilla. Dhe për këtë shkak muslimanët duhet vazhdimisht të mundohen të bëjnë do thotë barazim mes fjalëve dhe veprave. Andaj Allahu xhallahu u thot besimtarëve: Ja ju alledhina amën, në lima të kulune, ma la tef alun, ke bura mëkëtën, inda Allahi en të kulu, ma la tef alun, o ju besimtarë, pëse e thoni atë që nuk e veproni, a dini se urejtu të Allahu është të thoni atë që nuk e bëni. Dhe dhëtë, fjallë dhe vepra duhet tjenë bashkë, edhe kjo është porosia e vazhdueshme e muslimanve të parë të selefit, ku për shembull Abdullah ibn Mesudi radiallahu anhu thëke, innemel ilmu khashjetullah, dituri është ke shfrikë Allahun, dhe mon veprat janë fryti i diturisë, jo muhabeti. Dhe vazhdimisht dietarët musliman kanë ndalu musliman të debatojnë dhe polemizojnë me polemikat pa frytshme, sterile, pa bereqet, por të mirën dhe më thonë me angazhime. Andaj do të ka qenë edukat e muslimanve të parë që diturinë që e kanë të zbatojnë dhe praktikojnë, jo të debatojnë me te, ashtu si kurse ndodhë fatkesisht në kohën e fundit, që do më thonë njëzit ma të i për debatojnë rrëth qështë caktuar se sa bëjnë gara me styrë kujtët i parë në zbatimin e saj. Allah në bëftë këtil, në bëftë atil që këshillojnë me fjalë dhe vërdojnë këtë bevepra dhe bëhen shembull për tjetë e nuk metën në fjalë pa vepra, Zotin arrujt. Wassalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh.